Në zonës përshëndetje, tema e sotme është e bukur za e dhejot, një prallë në rubrikën të lexuarit. Do flasim konkretisht për origjinën e prallave, disa veçori të tyre dhe më pas do ndalemi në prallën tonë. Origjina e prallave. Prallat janë rrëfime popullore që transmetohen ndër breza gojë me gojë. Dhe kemi thënë, si pasojë e transmetimit gojë me gojë, mund të ketë element që shtohen, element që nga të zakonshëm kthehen element të jashtëzakonshëm. Në prallë, kohat dhe hapësira janë të pacaktuara. Meqense flasin për jetën e një populli, për besimin, për pjekjet e këtij populli për zhvillim dhe përparim, ato përbëjnë një bazë të çmuar për historinë e këtij populli. Cili është qëllimi i prallave? Qëllimi i prallave është që nëpërmjet tyre të përcillet te dëgjuesi mesazhi dhe mësimi për jetën, të përcillen modele të virtyçme të sjelljes njerëzore, të cilat patjetër është mirë që të bëhen tonat. Veprimet e personazheve në një prallë janë në zhvillim e sipër, pra janë në zhvillim të përhershëm, janë në një dinamik të përhershme. Dhe element mbizotërues në prralla janë besimi, guximi, trimëria, forca e tjerë. Disa veçori të përgjithshme të prallave. Çfarë kemi thënë edhe në orë të tjera për prallat? Janë krijime të lashta popullore. Pra, janë krijuar herët dhe përcillen gojë me gojë, krijuar nga populli, pra krijime folklorike anonime. Gjuha është e figurshme. Zakonisht në prralla mbizotërojnë shprehjet frazologjike, hiperbolat, krahasimet, antitezat e tjerë. Pra, përgjithsisht kemi një gjuhë të figurshme. Koha dhe vendi janë të pacaktuara. Ka një hyrje standarde të themi në formën e formulave në përralla. Një herë një kohë, na ishte një herë, na kishin pas qenë një herë e tjerë. Pra koha është e papërcaktuar, po ashtu dhe vendi është i papërcaktuar. Ai themi nën kuptohet. Ngjarja merr kthesa të papritura. Për t'i ardhur në ndihmë personazhit kryesor, populli ka menduar që të na surprizojnë ndonjëherë duke i dhënë ngjarjes një rrjedh ndoshta paksa ndryshe nga ajo që ne kemi menduar. Pra këto janë kthesat e papritura me anë të cilave u lehtësohet puna ose u vështirësohet ndonjëherë puna personazheve kryesore të përrallës. Mesazhet mbizotëruese në përralla janë: e mira e mund të keqen, pra fiton ndaj së keqes. Virtyti fiton ndaj vesit e tjerë. Dhe kjo është pothuajse mbizotëruese në të gjitha përrallat. Ka strukturë hyrje, zhvillim, mbyllje. Me që përrallat i fusim në format elementare të rrëfimit, pra janë tekste rrëfyese, rrëfehet një ngjarje. Struktura e tyre është si të gjitha veprave të gjinisë epike: hyrje, zhvillim, mbyllje. Ku hyrja dhe mbyllja janë të shkurtra, janë në formën e formulave të gatshme dhe pothuajse e gjithë ngjarja është në zhvillimin e saj. Përralla jon titullohet E bukurza e dhejot. Është shkruar në dialektin e Veriut e lexojmë së bashku. Një kralës kishte veç një vajzë të vetme. Kjo se kishte kundë shoqen për hjeshi të trupit e për urti e dije. E lypën princa e kapitana, por ajo së ndigjoj mu martue. I ati dhe tafëmit banë që mos mi mbushmentjen, e te kembramja ajo foli e tha: mirë pra po martohem, po ndu me marë njatë që tjetë me mu mfshe e të mos munde me e gjetë. U hap kjo fjalë e provun me ofshe princa e kapitana e njerëz të përmendun, por ajo i gjete me një turbi për seri që përshkonte qelën, tokën e detin. Një djalot shpizvorfën që kishte dalë për me lyp jashtë ta katundit vetë, ra një ditë zallit të një lumi e pa në një grobë me ujë një peshk të vogël ka përplasej. Ta pështoj, thot me vedi, e kap peshkun e hjedh në lum. Të falemnders, kur s'ka me të harrue, por tash mere këtë guralet zali,
E kur do që të jesh në nevoj, hidhe në ujë më thirë se kam me të gjetë. E merë skamnoria të guralet zali e shtjen në stratës të bukës e vion rrugën. Në një shej vendit she se kishtë mbet në lak një shpend e rëpatej me pështue. Ta liroj, thot me vedi, këtë shpend shkret. Edhe ja put leqet, ishte paskin një shqype. Shqypja, para se me marë fluturimin, zhgull një pupël prej krahit e të ju falënderës udhëtarit i thot, merë këtë pupël e kur ti jesh mangushte ma, hidhe havaj më thirë, se kam me të gjithë në çfarë do nevoje. E merë edhe atë pupël e shtjen në strajc ku kishte shti guralecin e zalit. Vijon rrugën e ndesh në një dhelpën që kishte pasëra në kurth. Dhelpna, por sa e she e përshëndet të i thanë, mirë se vjen kumbar. Pale, ja bën udhëtari, po kumbar si, e ja dredhe dhe a i matë mënyrë, mirë se gjejnë drikull. Në këto fjalë kaq të ëmbla, dhelpra merr zemër e vijon bisedën. Në qoftë se më pështon, thot, kur ti jesh mangushte ma, ka me të gjetë. Po e pështoj, thot udhëtari. Edhe këtë. Edhe qil kurthën e dhelpra të mirë e shëndosh, por, para se me ikë, nduk pak lesh e a je pëtharit të i thanë. Kur ti jesh ngusht e ma, qite në zjarë se ka me të gjetë ku do kjosh. E merë udhëtari e shtje në strajc me të tjera. Dikur, mbrin të vendi ku ishte bukurza e dhejot. Ndjen fjallën që ishte hap e thotë, vetëm unë kish me mujt mu fshe pa më gjetë. Para qitet në shpit kralit e u difton se dha i donte me provue, me u fshe e pranon e bia e mbretit dhe jep 3 dit ko. Nget ma paru tharin brek të detit e i hedh guralecin e zalit nuj. Me i her vjen peshku i vogël e bvet. Shka don prej meje? E din si me më fshe? Ja prej djali. Po, një tash i thot. Thret një pesh të madh e ban udhëtarin më fshe në bark ti, kështu zhduket në mjedis detit. Mbas 3 ditësh, kërkon e bia e kralit me mujt mbe e gjetë, shikion me turbi në përqil e nuk e she, e kërkon në përtok e nuk e gjen, bahet me lujt menç për idhnimit, kërkon së mbramit nuj e gjen në fund të detit. Gjeta i tha, por prese kenke ka që shkatë, mshehu dhe i herë. Murë udhëtari puplën e u hodhë në hava e me i herë erë shqypja bëveti se qka lypte. A e din me më fshe kund? I tha. Po, ja priti, hypë në shpin teme. U quë e fluturimi u njitë mbire. U vue bukur za e dheut me e kërkue. Murë turbin e shikoj në për uj e se gjeti. Shikoj në për tok e se pau. Shikoj në për qiel e e gjetë mbire. Gjeta i tha. Por prej se kenke ka që shkat, më shehu edhe i herë. U vu udhëtari për të tretën herë më fshe. Do gjëleshin e erë dhelpna, shkadon prej meje e bëvet dhelpra. A e din ku me më fshe, i thot djali, e janë bas meje, ja prej dhelpna, e e merë me vedi e ja vitet kopshtit të së bukurzët të dhejot. Gjisa herë delte me shëtit në për kopshte, e bukurza e dhejot lete në kryet shkallave një kokër mollë që se lëshon të doret. Tasht ka artë koha më fshe, i tha dhejt në udhëtarit, e ju avit mollës, e qau dysh e shtini djaloqin brend. Aviti prap mollën e la aty. E bukurza kërkoj me turbi në për qelë e se gjeti, kërkoj në për tokë e se pau, kërkoj në për uj e asatyn se gjetë. Atëherë, kapi mollën e shtini në gji, e prej idhnimit plasi. Tu i rehatu me shtin dhe i gjetën mollën në gji, e cilën e duel udhëtari i mshehur. Kjo pra ishte pralla. Tham që është shkruar në dialektin e Veriut. Le të njihemi me kuptimin e disa fjalëve të reja, që unë mendoj që ndoshta mund të keni vështirësi nëse nuk i shpjegojmë. Turbi për seri është te qyrë ose dylbi për të parë nga largë. Skanor i varfër. Strajc, trast, pra një mjet që na shërben për të futur gjëra brenda. Qite në zjarë, hidhe në zjarë.
vet pyet dhe avitet afrohet. Leta përmbledhim shkurtimisht prallën ton. Pra, vajza e mbretit ishte aq e bukur sa nuk thuhet. Në fillim të prallës kishim një shprehje të nënvizuar me të kuqe, pra gjama e bukur nuk ishte për me u pa, që tregonte bukurinë e vajzës. Vajza jo vetëm ishte e bukur, por ishte edhe e zgjuar, gjë që nuk e shohim në shumë personazhe të prallave. Pasi vjen koha për të martuar dhe babai kërkon që ajo të martohet, ajo thotë që do martohej pikërisht me njeriu që do fshihej dhe ajo nuk do mundej ta gjente dot. Pra, do martohej me njëri të zgjuar. Kuptohet që erdhën princ dhe kapedan nga të gjitha anët, pra nga të gjitha zonat, dhe kërkuan të kalonin provën. Por, provën nuk e kaloi asnjë prej tyre. Ngjarja tashmë zhvendoset tek djali, djali i varfër, Skanori. Djali i varfër kishte dalë për të lypur, jashtë katundit vet. Dhe çfarë ndodhi? Pa një peshk në zall, pra jo në ujë, mendoi ta ndihmonte. E mori dhe hodhi në ujë. Atëherë peshku, si shpërblim, i dha një gur dhe i tha: "Sa herë të kesh nevojë, hidhe këtë gur në ujë dhe unë do vi të ndihmoj." Duke ecur në tutje pa një shqiponj, e cila ishte e lidhur në lak, mendoi ta ndihmonte. Po e ndihmoi, tha, nuk hum gjë. E ndihmoi dhe shqiponjën, pra shqipen. Ja zgjidhi këmbët dhe shqipja si shpërblim shkuli një pupël nga krahët e saj dhe i tha: "Kur ti je ngushtë, pra kur ti ishte shumë keq, pra ishte një ndihmë që mund t'ja jepte apo djalit ta kërkonte vetëm në momente shumë të vështira. Pra kur ti je ngushtë sa stuhet, këtë pupël hidhe në ajër në hava dhe unë do vi të ndihmoj." Djali vazhdon rrugën e tij. Më tutje takon një dhelpër. Dhelpra fillon që në fillim me lajkat e saj. Djali i kupton lajkat, megjithatë edhe dhelprën e ndihmon. Dhelpra si shpërblim shkulit qime nga trupi i saj dhe i tha djalit: "Nëse ti do jesh në nevojë, në rrezik, digji dhe unë do të vi më një herë te ti." I mori të trija mjetet, i futi në trastën e tij dhe arriti në zonën ku jetonte vajza. Mori vesh që donte të martohej me njëri që po të fshihej, ajo nuk e gjente dot dhe tha: "Un jam personi i duhur për të fshehur, do fshihem dhe ajo nuk do të mundet të më gjej." U paraqit tek shtëpia e vajzës dhe filloi provën. Herën e parë, djali hodhi gurin në ujë, erdhi një peshku i vogël të cilin djali e kishte ndihmuar dhe bëri të mundur që djali të hynte në barkun e një peshku të madh, të shkonte në mes të detit dhe në momentin që vajza filloi ta kërkonte, e kërkonte me një dylbi, pa në tokë nuk e gjeti, pa në qiell nuk e gjeti, por arriti ta dallonte atje në mes të ujit. Por gjithsesi, vajzës ju duk një djali zgjuar, kishte arritur të fshihej mirë. Herën e dytë, pra në provën e dytë, djali kërkoi ndihmën e shqipes, hodhi pupllën në ajër dhe shqiponja erdhi me një herë. E mori në shpinë dhe vajza përsëri arriti ta gjente, me vështirësi, por e gjeti. Dhe herën e tretë, në provën e tretë, pra djali kërkoi ndihmën e dhelprës. Sa po përmendet dhelpra, neve me njëherë na shkon mendja te dinakëria e saj. Dhe si lexues apo dëgjues, ne presim që prova që ka lidhje dhe me ndihmën e dhelprës të jetë ndoshta dhe prova që e nxjerr djalin fitimtar dhe humbës e vajzën. Dhe kështu ndodh në të vërtetë. Dhelpra u afrua në krye të shkallëve te kopshti i së bukurës së dheut. Mori një mollë që vajza e linte shpesh aty, e çau në dysh dhe aty futi djalin. E kërkoi kudo e bukurza e dhejut me dylbin e saj, në qiell, në tokë, në ujë, por nuk e gjeti dot. Atëherë mori mollën dhe e futi në gjih dhe prit nimit, pra nga inati plasi. Në momentin që të bukurzën e dhejut po e varrosnin, djali doli nga molla, hapën mollën dhe djali doli i fshehur brenda. Ky pra ishte subjekti prallës.
pikat më kyçe të këtij subjekti, unë i kam paraqitur në katër pjesë kryesore. Në pjesën e parë, ku jepet situata fillestare, pra vajza, kërkesa e babait për të martuar dhe provat e shumë princëve dhe kapedanëve që nuk e kaluan dot. Në pjesën e dytë të saj kemi ndihmën që djali u jep disa qenieve si peshkut, shqiponjës apo dhelprës. Në pjesën e tretë kemi peripecit që kaloi djali në mënyrë që të arrinte të fitonte të bukurën e dhejot. Dhe në pjesën e katërt ne kemi zgjidhjen e enigmës sonë, pra. Edhe pse enigma jonë përfundon në një mënyrë të dhimbshme. Djali e kalon provën, por nuk arrin ta marrë të bukurën e dhejot pasi ajo ndroi jetë. Tham që kjo prallë është shkuar në gegnisht. Krimet popullore kryesisht mund të jenë të shkruara ose në dialektin e veriut ose në dialektin e jugut. Po cilët janë ato elementë të gegnishtes që ne ose të dialektit geg që ne i hasim në pjesën tonë? Është bashtingëlloria në në vend të bashtingëllores r, është grupi zanor ue në vend të grupit zanor ua, është grupi bashtingëllor vo në vend të grupit va, dhe gjithashtu është përdorimi i as fundore, ajo aja që mezi dëgjohet kur thuhet nana, është një a pak sa e mbytur. Le t'i shohim me shembuj me disa fjalë të shkëputura nga përralla jonë. Të përmendun, të vorfën, nëja, bashtingëlloria në, është përdorur në vend të bashtingëllores r. Me u martue ose me harrue, grupi zanor ue është përdorur në vend të grupit zanor ua të gjuhës standarde. Mangusht e ma, zanorja a hundore është përdorur në vend të zanores ë, mangusht, duhet të ishte në gjuhën standarde. Dhe grupi vo është përdorur në vend të grupit va, të vorfën, që në gjuhë standarde do ishte të varfër. Le të përmbledhim disa nga njohuritë kryesore që ne pam në orën e parë të përrallës e bukurza e dhejot. Çfarë tham? Tham që përrallat janë krijime të lashta popullore, folklorike. Cila është origjina e tyre? Origjina e tyre është shumë e lashtë dhe pasqyron jetën, zakonet e një populli dhe si të tilla, ato janë bazë e studimeve rreth historikut të një populli. Pjesët e prallës, në përgjithësi, jo vetëm të kësaj përralle, po dhe të përrallave të tjera, ne mund t'i ndajmë në katër, në situatën fillestare, në veprimet e mira të djalit, në peripecit që djali kalon, apo në zgjidhjen e problemit apo të enigmës që është dhe fundi i përrallës. A përcjell përralla një mesazh? Çdo krijim e përcjell një mesazh. Te ne mund themi që mesazhi i përrallës është që veprimet e mira shpërblehen. Megjithatë, në nxjerrjen e mesazhit ne mund ta shohim subjektin e një pjese në kundërshtrime të ndryshme. Këto ishin njohuritë për sot. Takohemi orën tjetër.